بسم الله الرحمن الرحيم. I lavt falendëruar është Allahu i lartësuar, salavatet dhe selamet ja përcjellim të dërguarit të Allahut Muhammedit alayhi salatu wassalam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Apo ik ti prej vdekjes? Po më duket që po ik. Po më duket që po të shoh se po ik nga vdekja. Kujdes. Mos haro, vdekja të vjen prapa. Vdekja nuk njehet vogël as të madh, as të pasun, as të varfun, as të fort, as dopt, as të lart, as të ult. Lexo, apo dëgjo me vëmendje fjalet e Allahut, Rabbi leula e khartëni ila e gjelin karib, fa asaddaq waakum min as-salihin. Në ditën e gjykimit, një kategori e njerëzve kanë një lutje, një kërkesë te Zoti dhe thonë: o Zotim, sikur të kishe lan edhe një kohë të shkurtër në dynja, një jetë, do të kisha dhënë sadakë lëmosh e do të bëhesha prej të mirëve. Walen ju e khira Allahu nefsen, idha gjë e egjeluha, wallahu khabirun bima ta melun. Allahu thot, por Allahu nuk i ashty na fatin as një shpirti që i vjen kua e vdekjes. Allahu e di mirë gjithë shka qka ju boni. Atëherë, pse po e synon për jetësin kur ti ki me vdek dhe vdekja të vjen prapa? Valla, po mendon se do të mbetesh për gjithmonë në tokë? A nuk po ashe se çdo ditë po përcillet dikush për varreza për botën e ahiretit? Pse nuk përgatitesh? Vdekja vjen nuk ka rrugdalje. Vdekja vjen nuk ka kthim. Vdekja vjen befas. Vdekja nuk troket në derë. Vdekja nuk të vetë. Vdekja është borgjë që duhet të kthesh. Shpejto e pendohu. Shpejto e mëshirohu. Shpejto e fito gjennetin. O Allah, na mundësof gjennetin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.